Ton plani politik, por serbët nuk e pranojnë ende që ky është realiteti që bashkëjeton me ata. Është një serb ai që thot të gjithë këtë dhe pranon se në fakt është mënyra se si qeveriset ai vend dhe demagogjia e regjimit ajo që e mban këtë narrativ ende në lartësinë, sikur ka një realitet tjetër. Për shkrimtarin serb Dejan Atanacković, që ka rrëfyer ekskluzivisht për ditarin e Kosovës këto mendime politike, problemi qëndron në mënyrën se si po vjen njohja e Kosovës nga Serbia përmes konflikteve të vazhdueshme. Tani ju lënë në shoqërinë e intervistës. Atanacković, faleminderit që pranuat ftesën. Ju jeni nga shkrimtarët e pakt në Serbi, ndoshta dhe i vetmi që mbështesni publikisht njohjen e pavarësisë së Kosovës, por çfarë mund të bëhet brenda komuniteteve akademike që edhe ata ta mbështesin këtë lloj perspektive, pra dhe ta njohin këtë lloj realiteti? Unë gjithmonë e kam konsideruar veten si të huaj thjesht nga fakti se kam jetuar për 30 vite apo më shumë nga kohët e fundit, që është më shumë se gjysma e jetës time në 2 qytete, në Firenze dhe Beograd. Pra kudo që shkoj jam pak i huaj, pa marrë parasysh faktin që jam nga Beogradi e kështu me radhë. Por në fakt nuk përfundova kurrë duke qenë pjesë ndonjë komuniteti letrar apo akademik atje. Unë kam miq të mirë që janë shkrimtarë dhe artistë, dhe ata janë komuniteti im, me të vërtet, por për mua nuk mund të them se janë përballur me ndonjë sfidë të rëndësishme. Me përjashtim të disa viteve më parë, disa nga prezantimet e mia të librave janë anuluar në mënyrë misterioze. Dhe në fakt shumë kohët e fundit, festivali i tregimit të shkurtër u ndalua me sa duket për shkakun tim dhe 8 shkrimtarëve të tjerë antiserb, siç na quanin. Po nuk do të thoja se kishte ndonjë sfidë të rëndësishme. Në këtë kuptim, unë jam përballur me më shumë sfida si qytetar dhe si aktivist politik, në kuptimin që kam ndjer dhe ndjej se nuk kam realisht një mjedis politik me të cilin mund të identifikohem. Unë nuk gjej në peizazhin politik serb një mjedis që mund të them mirë, ky është vendi ku dua të jem. Ky është mjedisi që merret me realitetin e gjërave. Dhe kjo mungesë e ballafaqimit me realitetin e gjërave është diçka që përfaqëson mjaft sfidë nëse dëshiron të jesh pjesë e një komuniteti. Teksa ju diskutoni politikën si një hapësirë emocionale, a besoni ju që emocionet personale dhe eksperiencat i japin formë stilit tuaj dhe tematikave që ju eksploroni në krijimtarinë tuaj? Gjithmonë i kam lënë të tjerë të flasin për stilin tim të rrëfimit dhe të ma shpjegojnë atë. Më vjen mirë të dëgjoj se çfarë mendojnë njerëzit, dhe unë vi nga artet pamore, dhe shkrimi im është ndikuar shumë nga mënyra se si bëj artet pamore. Unë vi nga piktura, por jam marrë edhe me fotografi dhe video, dhe gjithçka që ka të bëjë me shkrimin tim zhvillohet në kuptimin e krijimit të imazheve përmes fjalëve. Por unë kam zhvilluar me kalimin e kohës teknikat e paraqitjes së një fotografie, të përfaqësimit të një videoje, të përfaqësimit të një ritmi, një rrjedhe dhe e gjithë kjo ka arritur disi të bëhet e zbatueshme në mënyrën se si i formoj fjalitë e mia, në mënyrën se si kam formuar strukturën time narrative. Politika është padyshim pjesë e gjithçkaje që bëj. Unë vi nga arti politik. Disa nga punimet e mia të para që më ekspozuan para publikut, jo vetëm në Serbi, ishin në formën e posterave që trajtonin tema politike. Dhe thjesht mendoj se politika është ajo fushë e jetës që ashtu si arti shërben për të ngritur pyetje. Në mendimin tuaj, çfarë përgjegjësie kanë shkrimtarët në përfshirjen e çështjeve politike dhe si mund të ndikojë letërsia në sjelljet shoqërore tek çështjet e ndjeshme, si rasti i Kosovës për shembull? E po, mendoj se ka përgjegjësi për të thënë të vërtetën. Ajo përgjegjësi nuk është vetëm e artistit, është përgjegjësia e secilit që dëshiron të jetë qytetar dhe të gëzojë, si të thuash, të drejtën e të qenit qytetar.
Tani, sa i përket artit, mendoj se arti është ai lloj aktiviteti që i kushtohet vërtet vënies në dyshim të vërtetave, veçanërisht vënies në dyshim të vërtetave të imponuara. Arti ka të bëjë gjithmonë me dyshimin, veçanërisht të dyshosh për gjërat që na thuhet se nuk duhet të dyshojmë. Ne duhet të zbërthejmë stereotipet, nuk mund të jemi të pandjeshëm ndaj shoqërisë që na rrethon. Dhe nëse një artist është i pandjeshëm ndaj shoqërisë, besoj se në atë rast nuk kemi të bëjmë me artin, por me një formë dekorimi të ndonjë realiteti të rrem dhe mund të them gjithashtu se mund të jetë një realitet monstruoz nëse e lejojmë të zhvillohet pa vështrimin ton të vazhdueshëm kritik. Sa i përket Kosovës, e dini, Kosova është me të vërtet një çështje e realiteti madhor. Është çështja se si duam të përfshihemi në realitetin ton. Pra, kur flasim për Kosovën, në të vërtetë po flasim për një përballje të madhe me realitetin në Serbi. So when we talk about Kosovo, we are really talking about one major reality check-up in Serbia. Kur i kërkon një artisti ose një qytetari të rregullt të flasë për Kosovën dhe të flasë për idetë dhe vizionet e tij për Kosovën, për të mos përmendur kur i kërkon një gjë të tillë një përfaqësuesi politik, një lideri politik e kështu me radhë, vërtet merr një farë diagnoze se si është shoqëria. Political representative, a political leader and so on, you really get some sort of a, well, I could say, some sort of a diagnosis of what the society is like. Ne kërkojmë të mësojmë më shumë se çfarë mendon vërtet shoqëria në Serbi lidhur me pavarësinë e Kosovës. A u intereson atyre vërtet nëse Kosova është e pavarur, apo thjesht janë programuar ndër vite për të besuar këtë propagandë të qeverisë dhe se duhet luftuar me çdo kusht për atë tokë? Well, you have to understand that the Serbian society is... Po duhet të kuptoni se shoqëria serbe është e dëmtuar rënd nga kjo formë e veçantë e pushtetit, e cila po investon jashtëzakonisht shumë në forma të ndryshme gënjeshtrash. Pra ka një investim të madh në gënjeshtra, dhe si i tillë, shumë qytetarë serb neglizhojnë faktin se Serbia tashmë e ka njohur Kosovën. Neglect the fact that Serbia has already recognized Kosovo. Kosova është njohur nga Serbia përmes një sër marrëveshjesh diplomatike, përmes një sër aktesh të kryera që konfirmojnë vazhdimisht se Kosova pak nga pak ose në mos tërësisht tashmë është e njohur nga Serbia. That Kosovo is little by little, or if not entirely, already. Problemi i vetëm është se kjo njohje e Kosovës nga regjimi i Aleksandr Vuçiçit po ndodh në një mënyrë të keqe dhe të dyshimt. Ai mbështetet në mundësinë e konflikteve të vazhdueshme, në tensione të vazhdueshme. Continuous conflicts and continuous tensions. We have seen Kemi parë vetëm vitin e kaluar, krahas gjithë këtij akti të njohjes, në shkrimit të marrëveshjeve, zbatimit të gjithçkaje që bashkësia ndërkombëtare tashmë po i imponon Serbisë, e kështu me radhë, ne shohim një akt terrorist që është kryer nga grupi lokal i serbëve të Kosovës, të udhëhequr nga një kriminal i njohur. We see a terrorist act which was performed by the local group of Dhe ne dim se shteti serb ka siguruar logjistik, ka siguruar armë dhe ka siguruar strehim për personin që e ka udhëhequr këtë akt kriminal. Provided logistic, has provided weapons and has provided a shelter to the person who led this criminal. Dhe kjo vet natyrisht po krijon së pari, më duhet të them, një shqetësim të madh për të gjithë ne që me të vërtetë dëshirojmë të shohim gjërat të ndryshojnë në një mënyrë pozitive. For all of us who really want to see things changed in a positive manner. Shohim që prej vitesh pakica serbe në Kosovë është në një situatë të tmerrshme mes keqpërdorimeve të vazhdueshme të institucioneve serbe nga regjimi serb në Beograd, në të njëjtën kohë si pasojë e ekspozuar ndaj ndërhyrjeve mjaft drastike të policisë së Kosovës. Of the Serbian institutions by the Serbian regime in Belgrade. Dhe prandaj kemi këta njerëz që realisht janë pengje. Ata janë pengje një situate politike për të cilën duhet të them, sipas këndvështrimit tim personal, Beogradi është ai për të cilin duhet fajsuar më shumë. And therefore we have these people who are really hostages. They are hostages of one political situation that I have to say. Të paktën unë gjithmonë e shikoj atë nga kjo perspektivë, sepse dua të shoh gjërat të ndryshojnë. Dhe prandaj shoh që pakica serbe e cila mbahet peng nga regjimi, nuk mbahet peng vetëm nga regjimi, por fatkeqësisht edhe nga kjo opozitë shumë gurruese, njerëz që unë i njoh, të cilëve unë njoh mendimet intime dhe që të gjithë bien dakord për domosdoshmërinë e pranimit të kostos së një realiteti, por që nuk kanë guximin ta thonë këtë. Hostages by the regime, but unfortunately also by this very reluctant
opposition. Kemi krijuar përshtypjen që lufta për Kosovën është një betejë rrem politike e krijuar ndër vite nga Aleksandr Vuçiç për të mbuluar dështimet e tij në politikë dhe për ta përdorur si një armë për të qëndruar në pushtet, por kjo ka sjell atë që njihet si sindroma Mandelës apo sindroma e realiteteve paralele. Pasi dihet që Kosova është tashmë realitet dhe si i tillë nuk mund të ndryshohet, Kosova e pavarur. Por kur do të vi koha që Vuçiç të përballet me djallin që ai vet ka krijuar dhe si mund të përfundojë për të? We must first understand and Më duhet të them se fillimisht duhet të kuptojmë dhe publiku serb duhet të kuptojë dhe shumë e kanë kuptuar se kjo betejë imagjinare për Kosovën, siç thoni ju, është një akt politik krejtësisht i rrem, i inskenuar. Kosovo is, as you say, completely fake, staged. Pra është diçka që ka shumë pak të bëjë me realitetin. Ajo që duhet të përballemi është fakti se Serbia e ka humbur territorin e Kosovës në një luftë të turpshme në vitin 1999. What we have to face is the fact is that Serbia has lost the territory of Kosovo in one shameful war in 1999. Por për mendimin tim, Serbia e ka humbur Kosovën jo vetëm si territor, por edhe si shoqëri multietnike në vitin 1989, kur i hoqi autonominë Kosovës. The multi-ethnic society in 1989 when it abolished the Kosovo's autonomy. Në atë moment, keni 2 milion njerëz që duan të merren me fatin e tyre, që duan të zgjedhin fatin e tyre politik. Prandaj në ato moment është krejtësisht qesharake të thuhet se tani po luftojmë për të ruajtur një copë tokë, të cilën shumica e njerëzve nuk duan ta ruajnë në atë formë. To preserve a piece of land in which the majority of people doesn't want to be preserved. Kështu që unë besoj si gjithnjë më shumë njerëz në Serbi po ndërgjegjësohen për këtë, për të fatkeq jo aq shpejt dhe jo në mënyrë kaq masive sa do të shpresoja. Aware of that, unfortunately not as quickly and not in such a massive way as I would hope. Mendoj se janë më shumë situata të tjera trazirash që po i thon atyre, në rregull, le ta harrojmë këtë teatër të dukshëm për Kosovën dhe le të përpiqemi të fokusohemi në gjëra të tjera që janë me të vërtetë pjesë e jetës sonë. Around Kosovo and let's try to focus on other things that are really part of our lives. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se duhet të harrojmë ndonjëherë rëndësinë e pakicës serbe në Kosovë. Pakica serbe në Kosovë ka nevojë për më shumë informacion. Nëse do të kishte më shumë qëllime të mira, edhe Serbia dhe Kosova do të mund të kishin zhvilluar marrëdhënie shumë të veçanta. Marrëdhënie të thella që do të fokusoheshin veçanërisht në mbështetjen dhe respektin reciprok ndaj minoritetit shqiptar në Serbi dhe minoritetit serb në Kosovë. Deep relations that would be specifically focused on the reciprocal support. Ata mund të kishin krijuar ndoshta një plan të veçantë që do të lejonte dhe gjithashtu do të krijonte një lloj kërkese ndaj Bashkimit Evropian që në bazë të këtij paqësimi dhe në bazë të këtij plani të bënte të mundur hyrjen e të dyja vendeve, Serbisë dhe Kosovës, në Bashkimin Evropian. Një pranim shumë më shpejt në një mënyrë shumë më cilësore dhe për këtë arsye lejojnë që të dyja vendet të jetojnë së bashku si pjesë e familjes evropiane, me kufirin që përfundon të mos jetë gjë tjetër veçse formaliteti. Zotja Tanacković, faleminderit për kohën tuaj dhe që ishit pjesë e ditarit Kosovës. Faleminderit ju për ftesën.